Mos u ankoni kot, mbani përgjegjësi për veprimet e juaja. Bro, rri bile në tonalitet? A? Rri në tonalitet? Jam fix tonalitet, këndoj, këndoj, këndoj. Dhe në shumë kërë. Mos u ankoni kot, mbani përgjegjësi për veprimet e juaja. Mos u ankoni kot, o merrni përgjegjësi për veprimet e juaja. Mos u ankoni kot, o merrni përgjegjësi për veprimet e juaja. Mos u ankoni kot, o merrni përgjegjësi për veprimet e juaja. Kush kishte thonë Steraldo që Është kënga më e mirë? Pari, Kisha thënë çfarë? Mali, betoni, edhe graniti. Qa do me thonë kjo? Jo, jo. Prap në vend, prap në vend Je si tretë. mal, Në i vend të fortë. tretë e vuri veten prap. Prap Po, i treti. bravo, bravo. Prap Ti i po, treti po e vuri mirë veten. në vend të tretë, se ka 18 veta, vendi i tretë mirë. Prap i treti. Jo, jo, Po ke ti- ke grupi jot, Po, ke- ke po grupi ti, jot, ke s'kam- grupi s'kam jot. grupun. Ke grupi jot, ke jo, grupi Po jot. ti çfarë vendi je? Ke grupi jot. Unë jam ku në je? vendin që në vendin tim. Po e po ke deviju. Jam në vendin Ke tim. deviju. Zero deviacion. Ke deviju, ke Zero, deviju. zero, zero. Ke deviju. Jam në vendin Ke tim. deviju, ke deviju. Si s'ta thonë Angelo, po Ke shumë deviju se naldo po ke bo devijim gabim. si s'ta kanë nevojë. Stenaldo është në vendin e vet. Ke deviju totalisht. Në vendin e vet. Vendin je në vendin e tretë në një ligë ku Në vetëm i vendin e tretë në 18 veta, faleminderit shumë. Ja, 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 vendin e tretë Do në një mundohesh ligë. të pari. Jo, jo, në një ligë ku vetëm i Po, po. pari hyn në Champions Po, League. po. Vetëm i pari hyn në Champions Po, League ajo po, liga Do jote. ta shohim. Vetëm një hyn në Champions aty. Belo. Ti je në vend të tretë. A ke beleca. Bis, jo, jo, fal, fal. Ke beleca. Fal, Ke fal, beleca, ke beleca. Ke Ke beleca. Sicuramente, sì. Ah, che cosa dici, Stenaldo? Eh, ma Ma sì. cosa fai, Stenaldo? Ma dai, sì, Stenaldo, ma dai. no, ma no, ma, Ma tu non lo come? so che dici, Ma Stenaldo. no, non è corretta questa. Non è corretto dai. quello che dici tu, Stenaldo. No, no. Infatti, Ju mi capisci, mi no? Jo, plako që ke katëri se pas kam marru hinën andej. Çfarë? 1 2 Bravo. 3 4. Ulu, katër. Zbrite i katërti. Ka harruar fiksimin e Zbrite. vet. Ulu 4. Harroi Zbrite i fiksimin e katërti. vet. Ulu, tamam, e shpëton ulu 4, I Stenaldo. katërti. Po unë jam ulur, ku tulem? më? Gjele, gjele. E di, e di. Gjele klas. E di, e di. Po Jeni ti në i ka, klasë, i katërti, i Stenaldo, katërti. I Ma li- çfarë thua, Stenaldo? In Ma quarto çfarë po thua posto. kështu, Stenaldo? In quarto posto. E, duhet i kisha thy parë. Kishe në një shpresë më fut në konferencë, po aty s'u fut këtë. Na Jo, jo, Mariku, ma come? Ë? Po si jo, burr, po nuk të rriti për shtat veni katërt, o burr. Po, po. Po nuk të rri për shtat fare, o burr. Kush janë katër shumë Stenaldo? Katërshja është ne fillojmë gjithmonë me Kesin, që në atë grupin e vet, valla ajo është i pari, në grupin e vet. Po. Zbresim ke Ina, Lorna, shkojmë ke Eriku. Bravo, ulu 4. Tash s'ka më, kanë më ata? Kë kanë tjetër? Kë kanë? Kush është këtu? Shoku Malit. Foli ushtari. Kush më? Ushtar. Ka qef. Po ushtar Për vete. s'jam pakën. Për mos me zgjidh hall për vete. Do kudo që të jem, kudo që mendoni ju që Që jam. tani e keni ti je bashkë. Zari, e jo keni ushtar. bashkë. Oh, oh, ça i tha. Bo, bo, ça i ka thënë. Zari çohet, Ka ik më bëj zar, këtë, të bëj të atë. lojë më ti je zar dhe zari prishu, po gjatë Çaj si ka ka. Ah, Okej, po gjej një fjalë tjetër. o, bro. rrotullohesh. Gjej një fjalë tjetër. o, As bro. nuk rrotullohesh me Paktën zarin. gjej një thyr. fjalë tjetër. Që thyet zari, ja ti e thye. Pse mendon Angelo që edhe unë jam? Po flet për lojë tjetër, mos i ngatro lojrat. Shoku Malit, kush është shoku Malit? Mali kush jam unë? Jo, jo. A, Kush? Mali vet. Pse mendon? Jo, Pse nuk e mendon kam me ty, Angelo? jo. Pasë me As tjetër. të larte sa gabim ke bërë mos Pasë me tjetër. Është njëri që hajnë thjerrë dhe bashkë. Goditje të përqendruar do kesh edhe ti. Ah, shoku i Malit. Ah, okej. S'kime. Shmëron shoku Malit, që tha. Kush është ky më burr? Se pas ka fjalën për për po atë. thuj emrin, thuj emrin. Për Se Jo. nuk e se.